7 cilësit e gruas e mirë. Grua e moralshme, e drejtë dhe e pastërt. Grua që dëshiron jetë familjare dhe personale. Grua që e don burrin e saj, fëmijët e saj dhe respekton prindërit e saj dhe të burrit e saj. Grua që don dhe vlerëson besimin, punën dhe dijen. Grua që i bindet burrit aty ku duhet të i bindet. Grua që përkujdeset për pamjen e saj në prani të burrit e saj. Grua që duhet të jetë durueshme, shkaku problemeve që mund të vinë në jetë. Mundohu të bësh e tillë.